Fjala e dur është shumë të lehtësuar dhe shumë të nderuar që po ju shërbejmë në kohë reale mira e mira gjysheve e gjysheve pa asnjë dallim, duke ju rikthyer buzëqeshjen dhe duke ju dhënë mundësinë që të dalin lirisht nga shtëpia për pak kohë, ndërkohë që do të vazhdojmë intensivisht pa u ndalur për të realizuar objektivin e gjysmë milioni të vaksinuarve brenda muajit maj, që besoj dhe mund atë e kalojmë me ritmet që po ecim, fal një organizimi absolutisht fantastik të bërë nga Ministria e Shëndetësisë, fal ndjekjes në kohë reale të punës në gjithë territorin nga ministria, nga drejtuesit e shërbimit dhe nga të gjithë përgjegjësit dhe ekipeve të vaksinatorëve, fal edhe punës së vaksinatorëve. Sot mund të them që ne do t'ja dalim më shpejt dhe më mirë se shumë të tjerë në këtë kontinent, dhe natyrisht kjo është një arsye për të qenë shumë krenar, sepse nuk ishte as pak e lehtë, ndërkohë që siç po e shikoni në rajon të tjerët në pjesë të rëndësishme e vendit të rajonit akoma nuk po çajnë dot dhe janë me dozat simbolike të marra deri tani këtu e atje, por që nuk hyn dot në vaksinim masiv. Ne jemi futur në vaksinim masiv tashti edhe nuk do ndalemi. Ambicia e madhe për ta lehtësuar sezonin turistik tani më nuk është një dëshire madhe, po është edhe një objektiv i arritshëm dhe ne do të arrijmë.